kemi ardhur në Pavia për të mësuar më shumë rreth historisë së Anina Ruçit, 38 vjeçare shqiptare e cila mbeti e vrarë në provincën e Skadarsorës. Një histori e mistershme për të cilën presim të zbulojmë më shumë. Aktualisht jemi nisur drejt Skaldasoles në vëndin ku banonte Anila Ruçi së bashku me Osman Bylyku për të kuptuar më shumë se çfar ka ndodhur mbrëmjen apo mes natën e 19 prillit ku Anila Ruçi është vrarë me thik. Kush e vrau Anilën? Cilat ishin rrethana që u shkaktua ky krim? Për këto pas pak minutash do jemi në provincën ku Anila jetonte prej më shumë se një viti dhe ishte transferuar në këtë provincë dhe në këtë fshat të Pavijas në përmjet ish bashkëtuesit të saj i cili është babai i Osman Bylyku dhe bëhet fjalë për shtetasim Ahmet Bylyku i cili aktualisht ndodhet në Elbasan. Kemi mbritur në Skaldasole për të mësuar më shumë rreth enigmës së vrasjes së Anila Ruçi, 38 vjeçares me origjinë nga Elbasani, e cila prej më shumë se një viti jetonte pikërisht në banesën prapa krave të mi në Via Piave në Skaldasole, një provincë e cila ka rreth 920 banorë. Kush e vrau Anilën, sepse personi me cilin ajo bashkëtonte është një 30 vjeçar dhe ky nga Elbasani, i identifikuar si Osman Bylyku, i cili kishte ardhur që prej tetorit apo nëntorit të vitit 2022 për të bashkëtuar me Anila Ruçin. Por çfarë i lidh këta dy persona me njëri tjetrin dhe cila është ajo enigmë dhe e vërtet e kësaj historie e cila ngreh shumë pikë pyetje. Është një enigmë të cilën askush nuk i jep përgjigje edhe për faktin se Osman Bylyku nuk dinte të fliste italisht dhe ishte prezantuar si vëllai i Anila Ruçit. Por le të zhvendosemi më tutje. Pikërisht në këtë rrugë ka qenë policia e cila për shumë orë ka kryer dhe ekspertizën e nevojshme. Për disa orë një ekspertizë të cilën ata e kanë rikryer dhe momente të tjera. Por banorët në këtë zonë nuk din të japin një përgjigje të saktë se çfarë ka ndodhur me Anilën, e cila si që është deklaruar, punonte si pastruese tek një e moshuar. Ndërsa, ata të cilët, me të cilët ishte komshi, kanë dëgjuar si pas të dhënave her pas herë ndo një zëng ku Anila i bërtiste Osmanit. Por, le të zhvendosemi më në brendësi për të kuptuar çfar mund të kenë kapur kamerat e sigurisë dhe çfar nuk është arritur do tjetër të fiksohet.